قلت لنا على الارقام الطوب قولي كلا ما لوجه دو باش دوي كابل دي في دي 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 Stopi u po të ko, ka rëzik të një. Për të kërësimi, konë dhe vibregun, se gjënë do të marra dhe një. Për bardhin, stopi i gjatë e i bukur i brojes, në kranë tjetër, kur Solomon është një për një me rëste monë. Në vështirë si, rritë të mbaj në kontrol të lushi. Kordero, për tek broja. Koridor për para, vjen nga mbrapa shpinës, Malja, shumë i shpejt, Malja, për balë për tjetë, Malja, godet. Lushi për Broja. Ta mësi Broja, mund provoj, ron Broja! Dhe përfundon në rrjedhje, një tjetër gabim i Shalës! Zero! Në majtë të fëllon shqiptare këtë dhe bëftës. Gjigo. Kënë në rron Brojës, në gavarën të obin me sëshori partizane. Mala. Dhe vjën nga Batha, më pasë është Orasa, edhe i për para, por shkoni ku vjen Broja. U vonua disi me atë pasim të rasët, duhet ishte më dinak në atë momente, kopinam më kështë futur këmë tek vitri. Për qiku, topi umbur, përko që Solomon ka mundësini këtë sërmi edhe një të Solomon. Слободен е Ристовски, го забележи тоа капитенот на Шкупи. Оди напред Ристовски, не за да бие, туку ќе мора да проигрува. Пев, Петрович, без фаул Броја на Донг. Duel со капитенот на гостите Алими. Излегува како победник Рон Броја и сега нема офсайд. Христос Стојковски, Христос Стојковски, пенал. Морелос, coming deep. And the referee says that the Rock very capable. But again, McGregor showed great experience there. That could have been really dangerous. Just a hopeful ball not forward. It wasn't an easy tie for Rangers. The second goal last week, certainly. Maybe no changing up. Here's Tavernier. That looks like a lunge. That so says the referee. McCrory again.